Përshëndetje nga unë, Steve Jobs i Ferizajt. Edhe sot kena me mësu me prit në rend. S'pari, për marrë një espresso pash, se kafe më nuk kem të pi. Vazhdojmë. Pra, qysh me prit në rend? Vazhdojmë pa humbur ku. Së pari e shpjegojmë se çka reni. Reni është, kur shkojsh me bli një ftor, pitolka te furra, jo mu bo guq, po mu bo një mas një. Do me thonë, penzona që kjo është furra, edhe që të ka pitolka, edhe që të ta shetaj pitolkën. Tashti, mu konë more mirë, po nuk ka, po ti shkon more mirë, ish dosh mu konë diçka qështu. Unë që të, ble orti kamermoni që të, një shok i jemi pak ma që të, edhe një kojshi jemi pak ma që të, se grau zalë me bli pitolka. Edhe në i kush tjetër, pak ma qëto. Por, çka ndodh te na? Te na, nëse furra qëto, pitol ka qëto, njoni pret në rend që ka, njoni pak ma qëto, njoni qëto, njoni qëto, njoni qëto, edhe ky punëtori që është qëto, a di i furrës, ky që me lu mensh. A bëden, këti mo zoti maran s'ko që shaban. Kështu që, bile bile njoni mund me konë të prit në rend atë që ka mas tabelës. Për më konë njerës tama, ish konë mirë me përcjell këtë shembullin e parë. Pse po e them këto? Neve ne kanë hek viza. Juve ju ka ra me dol. Edhe mu më ka ra me dol. Ka pak, ke, çto ka pak. Naj Austri, naj Gjermani, naj Zvicra. A ke po be na po mirë. Diqysh, petlla më konë të prit me hangër, i ki ketë një mas një. Që për shembull, e ki një fisnik që të, një fisnik pak ma që të, edhe një fisnik pak ma që të. Këtë të na, s'ka me po, njoni që të, që të nejt, njoni rri pak si ma që të, edhe njoni që të. S'ka ve lezet i qysh, të dikur krym punë, pa edhe kur krym punë. Kështu që, për një jetë sa ma të lehtë, sa ma të qetë, ma pak stres, është mirë më mësu me prit në rend. Se vallojnë animon, edhe krym punë pak ma shpejt. Një problem tjetër që e zgjidh pritja në rend, a di cili është? Nuk rroku me zveti, nuk kopum me zveti. Kur nuk kopum me zveti, nuk i shkaktojnë njëri tjetrit stres. Se qysh i do prit në rend për pitolka, veç kur ta poshtë të torë një shuplak shnipi për mosit. Ku ti shku? Ku unë e kesh para teje? Kështu që, më konë një mas një mas një tjetrit, këtë dina ku jena. Ose, ja ujna si në Kore. A po, shpiloshin papuqet. Ka që kam për juve. Aman, zaman, t'jetojna pak ma qetë se dojna me lu mesh.